më falësh për do t'jenë me fort të he. Do të qaj sa po të mbyllë ajo dhe. Thërrime dashurie, këngë bukur e Marcels. O, Marcela që buks. A, është e mirë i ka hies kena dhe asaj. Shikus të ndëruar, përnjëftojmë pak shkurt nga produksioni jonë, produksioni Oksigen, që jënë duke i punuar dokumentarë që i përmendëm javën e kaluar. Në kujtojtë rasti i Kumanovës, disa djemë tonë që gjindën në burgjët e Macedonisë, disa janë vra, po ndërtojt një dokumentar, po marri me deklarata, në kanë dhonë edhe vetë të burgosrit shqiptar, edhe nga Kosova, disa njerës që janë këqë rrëth situatës së tyre atje, nga për mendime dhe vlerësime për gjithë situatën, dhe më thonë, ata janë vlazit tonë, dhe po ndërtojt një dokumentar real i baras përshuar veç me deklarata të protagonistëve dhe disa njerëzve tjerë kompetent. Ta shojmë një pjesë të shkurtër dhe pas taj këthejemi, këta do të mund të diqni në kanalin tonë në YouTube, është Oksigenit, kanali Oksigenit YouTube, dhe në oksigenpress.info dokumentarin e plot të djemëve të Kumanovës. Ej, bini trimat, e mejdonit, ish një kësullat e gjamadonit, oho!
Nëse se keni parasysh ekzekutimin e Bek Rizajt dhe Bisat Ndresajt dhe kisativin brutal që ndonë antarët e tjerë, atëre edhe gjykimi nuk ka qenë fort i besueshëm dhe ne kemi konsideruar që nëse është ky trajtim, atëre nuk mund të flitet për një gjykim të pavarur, të pashëm dhe të drejtë. Jënë konë smut, u dasht me thirë, me thirë kryqin e kush nërkontorën që më kanë thirë, dhe thërë në kryqin se s'po vjen kush me na pa, smut ka 2-3 javë, i kanë lonë në gjeni gati me dek. Megjithatë, në kuadër të këtyre dy marrëveshjeve nuk parashihet që personat të transferohen për gjykim në Kosovë, apo që të transferohen për vuajtje të dënimit në Kosovë. Djemtë, unë mendoj që nuk e meritojnë atë dënim që farë kanë marrë, nuk jonë ka trajtuar si duhet dhe adekuat, dhe treta, unë mendoj që aty nuk ka bërë të shkelja e drejta njerëzve, se në fund fundit edhe në përburgje e drejta e njerëzve duhet të respektohet, pa marrë parasysh ku janë në shtetet që quhen demokratike. Kështu që unë mendoj që ata janë kavuar dënimin e pamëritur. Sa i përket maltretime kanë qenë psikikisht, fizikisht, por edhe në shumë të raste kena pas maltretime barbare. Kur thëm barbare, barbare. Kush do të qohë? Me brina më konë të rapijat merë qohë. E neve në kanë morë qohë. I kemë 10 djemë borë. Qëta do të qëtë qëtë dhe më thonë këta kuha do të avërtetonë. Kuha po për të zëponë qdo senë. Për ideal, vdes njeri, jep jetën, e sakrifikon edhe familjen edhe jetën edhe pasurinë edhe gjithë shka. Po për pore ju. Shikus të ndërët, du t'i falenderojmë në emën të produksionit tonë të gjithë njerëzit që kanë lajmruar rastet që ka fatkesi shumë në Kosovë për vujtjet e popullit tonë. Me të gjithë do të punohat, do të shëtisim njëherë në një qytet, pas të një qytet tjetër, fshat, në të gjithë anët e Kosovës, pra këthejemi në të njëti një qytet, të njëti në fshat, sepse fatkesish ka atë shumë raste që kanë ndodhur gjatë luftës, dhe këto dokumentare do të shfaqen në Klan Kosova dhe në Art Motion në Doku Art. Për kohën, ju informojmë me kohë, sigurisht për mes Klan Kosovës me një promo dhe në portalin tonë oxygenpress.info. Faleminderit gjithë atyre që përna japin informata të sakta për tragedi që i ka ndodhur popullit tonë. Do të jemi në kontakt për mes rrjeteve sociale për mes portalit, sepse tash jemi në pushim deri në tetor. Ju faleminderit shumë. Tash përshkoj të vejme jam, ku i falenderojmë edhe mësafirët, edhe sponsor tanë. Bendi, hajtë mlëmë nëse kështu ashtu spehesi bukër, e hutoni pak shikusi me diçka. Virusi është për një ma. Një ma, këtu fëllim në përgjësi me profen, po tha, o, për një ma. Më rrujtë. Shikus të ndërë, patëm rastin një pa një enciklopedit gjallë, vërtet, profesor doktor Isus Dedushaj, edhe mla për shtypje afërsia ti, era par njetë që najtë mësët une, edhe njëherë këshim pas nejtë, du më thonë najpi manën manë une jo, edhe e kryja e fërsin, thuti, le e rrit, bashk me ta, shka do më thonë aftësia njerit, profesionalizmi lartë dhe energjia pozitive që nga dha. Me plot këshila, sigurisht që du t'bi paja 5-6 herë, sepse ka folë shumë, edhe kur s'folke ka folë shumë, më shumë sene, mbitë gjitha një patriotizm vërtet, vetë mohim në halëzë dhe histori tjera të upi kafe me profen edhe ja 5-6 herë veta të shë qështu brash dhe qështu shqiptare që e komë ndru si ti keshke po dhe natë keshne dhe ke me thonë edhe dishka
Kështu që prof, faleminderit bash mundin njëri krenar që i takojmë një popullit. Popull bes. Shikus të ndëruar, ju në përshpia ka herë duj me madita dhe muhallin, se nuk o letë mi dalë andë ati njëri kërshi, ta lodhë krytaj, sepse full gjdo shkroni ka të menqme, jo fjallë po fjalli. Kështu që më së më shani për shpijave aty, ma se më thonë shka ka hek shkë njëri me këtë njëri të meqëm për i sufin. Për dalim për shim verës, pshen, për mdoke që kësë ka epidemiolog, po hipnolog, në ka hipnotizu di shka. Ne, shu ka pakur në pipesit madha, piti puna që ilbej më gëzu, dhe dhe, erëzëj. Falimderit, prof, të duam, edhe në kalëzëj një shqiptar, një basketbolist, që përpresë me hi një NBA dhe ajë dren, një dren dhe dushaj, qevla. Po du banje strej, do në banje strej, urdojnë al trejt, shëtit, merë një busull se hupa ty të në të ndërtesa të nëjë kompleksi bukër, zgedhe, 86, 72, 100 të hu, krejt, cilë po dhe 100 të hu metra. Po, që tha dhe profa, tha du të bëfon në gjuhën e popullit, a në tha ty të pikafe. Kja, të hu, kërkush zdimi për këthuj, po krejt e kuptojmë, shka do më thonë, 100 të neltë. Mirë mëroma e të njëllë, bë dëndë fëmë, në me besim di nga foli. Më starëve qëta, më thonë shpeshme, bë pik, dë pik. Dhe me ka dini që fa inicial janë këto, mërë, bë dë. Kose e njën vetën bash, të ka ardhë rani bash, për me bo banes, kontakto në 0877-770. Që është presin telefon, banes atje në dhe matë mira, bolo mikë pritë a mirë në telefon dhe kontakti me agendet e shqitës e All Trade Center Linda Premium Residence, banes atje në edhe ma kualitet. Vizitojni, kontaktoni, zgjidheni banesin që ju duhet, falimderit All Trade. Të shkojmë të një shqiptar tjetër që mundohet e punën me ndërshmëri edhe interesante, me sulfate. Këto janë, që me thonë, preparate që i duhen tokës, elemente që i duhen tokës, Kosovës, i duhen tokës, elemente shtes, për bujqësi, por asë këmë lezu sulfat bakrit, si duke të tash pedal të sulfati hekurit, pe i lezojmë elemente, dikush që i interesën, a thu, shka ma shkjo sulfati hekurit edhe hin. Tash nga ka pru Google-in bota e civilizuar dhe pe kemi mundësi. Do më thonë, gjdo njëri është një 10 sekonda mas një njëri dishëm. Edhe nëse do këtë vetja i pa dishëm, 10 sekonda masje. Si të aminë fjellën, dishka që si këndi, fupën Google, mas 10 sekondave din sa qaj që ta tha. U përbes, s'ka mo, jo s'pe dishka, e këshim për para të ble libra, të ledzu një liber, e shishe një tim që e prakë për shemull, kush do? Nda shkenstarë, nda shkësi filozofë, këse sa në u dushe me lybë një liber tjetër, me ka 5-6 libra, gjithmon u dushe me ledzu. Gjithmon të hapne. Libra, kjo ka thonë këtu, ta është në Google. Kushim tha bol bukër, tha i bën reklamat, tha se shetit, tha në për tem. Kini nevoj për sulfat, ju feblat. Shka bën sulfati? Dhe eliminon pur dhe shtipiake. Që? Trajtimin e plakve në PEM, se edhe një jo si PEMa, BIM mos, sidomos shqiptarët jemi original si BIM, rritëm, zhvillohëm, kush do nashkum, s'na ujit, na ujit, kur gjos folim, kur s'fash senes kemi ndorë. Apo BIM është kërësoria. Mas nej, shka bën, vjesh dhe pranver për dorët, për zbardhe në lëkurës, hapshen? Pasaj, për të eliminuar njollat shpirtërore. Isa mirdull. Shka bon qëtë sulfati hekurit për të luftuar insektet e dëmshme, pashtaj si edhe në ple, për përpunimin e rushit, edhe për trajtimin e mykut. Falimderit Shendi, Shendi sulfatet për tokën tonë, bitë gjitha është e jona Shqip, kontakton një Shqiptarin, a e dëgjuat profesorin, patriot, profesionist, në përbot, i shetitën, përbese, ka si vinë, këtë botën lak i shetit, këtë botën, me profesion të vetin, epidemiolog.
Dhe këtu tha për i tash përsëra me dal jashtë amër nuk tu. Këtu zban tha me shu këtë vam. Çto në gjendëve ju besoj? Vetit jo. Të keshni, keshni, keshni. Kush do më bo mjeshtër? Bo qajqe, qajqe është i meqëm. Pse? Dinitet kryon, bo është profesionist. E ki zanatin e qenis, shka do që merë. Ka këtu të majsteri, ka këtu më bo elektricist, ka më bo, ku shkaj, ka më bo për instalime sanitarë dhe sistemi ngrojës, klima, që klima, për banjo, sanitari, me instalu, ujësjels, rrym, masne mekatronik, më vëdin, bosh zanatli, po, bosh, baba i një zanatli, unë jëmë djali zanatli, zbabë. Mas nën muje, bravo, mas nën muje bosh, baba i asaj pune, bravo, unë jëmë djali zanatli. Jo të edhe gjatë nën mujve e mërë zanatin. Të punu atë, se profesionistin të mësojnë me punu, thëtë qendra trajnimit majster është qendre trajnimit dhe aftësimit profesional e para e këti lojë në Kosovë dhe rajon e cila ofron programet e trajnimit dhe kualifikimit si pas sistemit dual gjerman. Po, është e para në Kosovë, po, edhe ma miro ideja që shmi pru këta në Kosovë që ka pru këtë tipi. Bravo, ka nevoj Kosova për mjeshtër lëkë. Po të thëmë mjeshtër edhe këta e në mjeshtërat muzikës. E ku më kryrë akademinë, hajtë birit! Ku të bësh mjeshtër i bjetë gjithë shka. A keni pasa herhi në orkestra, unë të folën e sankta ju i ta ilustrojnë. Që ka thonë Fari Beqiri, një instrumentja, mojnë mama thonje, me instrument, instrumentisti mi është e që lunë me ta. Me bënë e garë me instrument. Qa e njënë. A jo, ting, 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 hajtë birit dhe mojë. Ja, mu sosem notat, një ma. Qështu sosem notat, pjeli. E thët, kombinimi dhe integrimi i teorisë dhe i praktikës, që, me një herëhin, i jep studentve profesional një fillim të duhur në punësim. Gjatë kohës së trajnimit, studentet jo vetëm që do të profitojnë aftësi teknike të kërkuara, por do të kenë përvojën praktike në kompani. Në kompani, e mësën teorinë, me një herë thët, mjeshtri, inxinjeri, diplomun, hajde ta provojmë praktik, mi prek që në mësoj keni profesor metodik, du është mi prek matematiken, se preke njëtën e mirë, jo ka thonë Laplace, jo ka thonë aj. Trajnimi zgjatë nëntë muaj, ku një jo do të jenë në qendren e trajnimit dhe tri javë tjera në vand të punës. Një javë teori, tri javë atje. Ky rotacion vazhdon gjatë gjithë kohës, sa do t'jen pjesë majster. Gjatë periudës e të qëndrimit në punë, ata do t'ken kontrat të regullt me partnerët tanë të majsterit dhe do t'marrin rogë mujore. Me u shkollu është i titull të, me u shkollu në u pagu vetëm në majster. Majster ka bashkëpunim shkëllqyri me Agjencionin Austriak për zhvillim ADA, ku pjesë e këti projektit për bashkët ofrohen, më thonë, 30 bursa për studentet profesional edhe me marë bursë. Për më shumë informata, mund të caktoni ndo një termin apo takim me trajnerët e majstë. Kilometri 4 prej Prishtinës për në Ferizaj. Që, me plot estetik, bukër, që unë e ku më drillë të, se më kanë pru 3 flakë. Që, me logo profi. Po, bërvla, zanatin zane, lverën varse, të duhet. O, inshallah, baba jam i poth ke plisa, të ke qky zanat, ju ka rrit juve. Falimderit, majster, qërë të shakon për fillimit, të shabu mjeshtë i kjerëve, sa të lëptru, marak, a ki pa, o që kanë mindaj shkjerë, kajtë metamin. Përpës do shokët mi që më kanë dëfasu një inxinjeri makinerisë Luani. Aaaa, bravo Luan. Ka dëfasu, ta mund të folë, tik, si t'ja një në ushtimin të folë. Jo me ta menë, e që ashtu boshën majster, për rrymë, për ujë, për shkapatët e plëtsame.
plus austriakt me vetja të kërk. Ska të e gore si, si të nga labat e ne. Jo, bëtë, prëdima. Prishja, ki po, 5 senet i ndrojnë dhejtë binin me të anaj shkerën. Gjysa e veturës është mjeshtri. Këtë mërë me bje, kërë mas për e dush përshyra ka mjeshtër. A e ta ka prodhu Japonia atje, Gjermoni, këtë thëtë, jam mërë zvy gjokë. A e kini? A e kini po është besën shikus të ndëruar. Për shemëll, Mercedes C-Class, jo mërë zvy gjokë. Sëri e dështume. Aj, të najnë kafe që te ka dalë mërë ofë si kokër shpinci. Ose Range Rover. Ja me, e, a pjanime emnin me shashtris, Range Rover, ti sa dri. Me sëri e dështune. Ja me BVA zvi gjosh, kërë... Ja, sështë, ngremet brabat. Aja tje, 600 milion shkolla i ka krya i bjeshtri, dhe i sa ka bo BVA, Mercedes, Range Rover, Volkswagen. Fa automatik, kanë nga buqë tu, ku kanë bo automatik. Transmisioni, shka është ata. E, pështë e pra. Ata kanë bo me torzion, këtë ndrusin e shpecive. Vete kanë prodhu asë që e dalon ku ndrojsh për sjehve. Mësëri e dështune. E, më një sa drejt, toka, s'pi punoj hishë, mjë lëmër në i spetë sa folë. Pse, ku jenë ana. Për më kujtojt aja aparati kafës. Bite varten, please wait, ship. Prejtë ma që s'ta mërmenja fej qafën. Pse pi përqeshim vetën, Astrid? Me qëllim të nga zemra plast, si që thaj suf dhe dushaj. Se ka dje me vajza të reja që për vend të trojët veta nuk u dhim se të gjas jeta. O, po përqindje vogël, problem e kanë, spishtim nga vetën atë, problem e kanë që ta dje me vajza të reja që në prënima për këtë Kosovë, kanë problem se ne jemi shumë pisa, kjo pjesa tjetër, si lojmë ata me punu. Kush duron, fiton bravo i kof juve, unë është pini kurikit, 10 sekundën e kini me më thyrë në telefon. 10 minutin. Ja me këtojmë karaj me së tuti. Kushon kviz? E majtë alma me emnin. Seat dhe pat njoni. Tjetëri. Urna? Po dhe, a dole. Bert e majtë alma, zdisha a Albert, a Robert, a Berti Fox, një lëtoj moqëm. Se o, di dhe që shëpata i qetëri emnin, Roberti vi në skel. A e kur në herë në oksigen, se o, di a Roberti, cili? Roberti, onë se odja i. A si një dytë? O kryjë. A e konë në herë në oksigen? Jo. Hajtë, kime nga përshkru më pak fjellë, se bëkina qef me një pak se është emision një punë për këtë sezon. Shka volve me vete, këtë ma sheftyën televizion që janë njështë, ka zëndrej, kjeshet, i disha për volve? Jo, s'kam të shka specifike, po e shikaj vazhdimisht. Deri tash me pandeminë, për mënerë që s'kemi pas kufër, për shiku se kemi pas obligime shumë vojnë punë. Për ndryshës, kam të shka specifike për ty. Në e sanë kështë në fajtë jo, a? Jo, s'me i betë më kështë. Qa kanë punu, më të mprekën kualtë, si kalli kanë punu në pandemi? Ka sa orë? Drejtë me thonë, besem, s'kemi pas e rorë, heqë. Do mund kemi punu ditën, natën, kemi qëndru natën, gjithë natën, kemi vazhdu me punë ditën. Shka përnën ti? Unë jam laborant në departamentin mikrobiologjisë. Analizat i punisht ato testet, ha? Po, testet. Edhe kemi edhe analizat tjera që bojmë, dhe mon ato rutinët që i kemi pas para pandemijës, dhe me thonë. A punë e zërshme? Ashtë punë e zërshme. Pse? Po, është se mikrobiologjia ka specifikat e vetë. Dhe mon ka një natyrë të punës këtë ndryshe me... Laboratori, më shumë të tazonë biokimine, qëli është ma robotik, thashën me avancu. Mikrobiologjia... Se këtu pëpsojnë mutacione këto viruset, a? Pra daj, është sështë robotika, po? Nuk mundet me sjenë robotik, se... Po mërej, mikrobiologjia molekulore prapë se prapë ka avancu në atë pjesën robotike, mirë po kjo mikrobiologjia pjesës tjetër dhe mund është krejtë bëhet me kultivime, duhet me i rritë bakteret, me izolu, me ka një procedur shumë, të mund pacjera aty një kuat gjatë është fështirë me e kuptu që shpunuvet.
Ç'është bëhet testi kur e mërshin ata pihunën se e bishin të ju? Shka i bojnë që ati? Testi ka një solucion, ka disa shumë materiale para përgatitje. Okay. Në fillimisht është një lloj flakune, e ka një solucion të vetin aty, mm-hmm. dhe e ka një sfab, i thojnë, ose strisho, i thojnë na. Ajo strisho venduset përmes hunës, mi po dhëtë me kalu deli në nazëfarin. Dhe më nështë këzë e fështirë, dhe më kemi pas rastës... O zërmi shti këtu, a? Po, fillimisht i kemi pas dhe ka qenë ma trosha, edhe ka shkaktesh një dhimbje, dhe më ka pas njerë se ka unë, vetë se këmë ditë se kësha jep, heq. A po, a? Mi po mas të e në afurizu me dhe pak që ka qenë ma profesionali, kështu, okay. jenë masi. Qaj është procedura, mbyllet ajo flakona, dhe të me pas kujdes shumë, dhe më mësë me u infektu edhe vetë, edhe dërgohet në laborator. Mas në një laborator, vazhdojnë, fillojnë procedura tjera, dhe më në ka një procedur, këgja baje në gatë për me... është virusi ma i fuqishëm, a i ka ra fuqia? Mendohet ashtu, po mendohet që e ka hup fuqin. Pa, e ka hup. Kjo është pytje ma shumë për këta ekspert. Okay, po shatë ka rame në i typ, bile prej ekspertve që i kisha të. Po na jemi faktikisht si grup, aty dhe më okay. diskutuaj. A por asë ma tha, po më doke që më në qudish me prej vendit tam të punës, kur pedale në qytet, po më doke si një bot tjetër. E vërtet. Qysh? E vërtet, na kemi punu vazhdimisht, kemi qenë të në kohën laborator të preokupum, edhe me ndeshim që jemi në një gjendje lufte, në një gjendje Në të thonë drejtën, se di, diçka këtë e arsë zakonëshme. Ta shprejnë një qeshurit kërë lirun, mosat na prapë kemi vazhdu që ashtu. Po? Edhe më ndajem ura vojzën e ditë me dorë me shetitë, unë përshës që njerëzit përbojnë jetë normale, në për kafe, në për restorane, në për më thashtu, unë pas na fillu diçka me psisika me... A ju dhe për ju vazhdojnë që ato kriterë që keni pas të punës, që e rigorozitet, që e rigorozitet? Tash, edhe tash, këtu ku jemi në mision, kolegë të unë janë të punu, edhe mas e misionit, na dhëmi me shku prap mirë një bua tyne. A po, a? Dhe sa janë luftëtarë që i kusë të ndërruar. Këtë që ta njerëzit, vishtë anë që ishtë asë më bënë nërvëz drita, si pa punën mje. Që atë më rrinë mantë? Kopi këtë, po për besë. A, po ta shdëroni që i kusë të ndërruar. Kujnë mi a falë, jo loqë ka jeme. Kjo, jo mi falë. Qa është të përjetonë bre? Më su mërzit ti, mikrobiolog. Që pra, we are the world. Make a better place, you and me. Ta që si Mr. Bida, ke pa shqipot, ke shqipja frona. E, dhe s'pi përsh marrë njerëma të emisionin e mra, mej. Po e kom qetërë në rezervë. Po nuk do më thonë që ta fali këta se e pas në adhe njo. Sriju në për rezerva. A pishesh ka fola përës? Fill rrasën, hinë në lojtë artista. Shka kem të folë marrë borë së në trollavi që ka botë? Falem këtë gjë. Bukur mirë. A bëdojnë edhe i karakteristikë të ndërën? Që ti e din, e se thu? Infermier në Ushtrinë Shkrimtarat Kosovës. Po, a jo? Po. Dite rinë. Rëbërsh, ka përë më bërë? Që? A nisi me të kapë tre, ma o nash me përshat bërë se përshat shtreset, ej! Rëbërsh, nisi me full ti! Qa me thonë? Unë... Shka dush bërë bua fëllë? Unë faktikisht s'ka marrë një punë në institut, jëmë më angazhu si vullnetar vetë në kohën e pandemisë, po edhe kohën e kalume dhe me thonë unë vazhdimisht kom qenë me ta, kom bua edhe praktikën edhe stajën e kom krya të. Dhe me thonë një vullnetar? Po, vullnetar, jam. Ku kënë zërë pytje shqiptarë që me shku atje? Po, për një karakteristike jam e që kom vrejtë kohët fundit, shumë pëdoj qatë dhe unë ta, ma shumë se qa që e kom ditë për para. Që shë vërtetove? Qëtë kohë e kom vrejtë, se kur për deri sa shumica jënë byllë, ka najtë në përshpia, jo që pëdu minë në vlerësu, po unë e kom një vetë një detyru me dalë edhe ma si veç është në drejtimin ta me luftu këtë falë lufte. Qe? Dite me zdite në në këfiz pune, ma, dhe... Kërësore keni thirë një uneru, me një farforme. Po. Mi ometa dhe një kujtim për emisionit si njerës që keni luftu për popullin tonë. Po, realisht në deshta dhe mundërli se Roberti ka qenë mëthi me neve, do mund për shkodës të mesme, ka qenë praktikë edhe tashë studenti stomatologjisë, po
Roberti të qyshë familiarizu me neve dhe prej momentit pandemis këj kur nuk nga ka nda, dhe mon kemi punu natën, ditën, këj ka qenë me neve bashkë. Edhe pse nuk është marrë dhamlje pune, po këj faktikisht është pjesë e familjes të në tashë zdo aspekta, po din kështu është kështë do latë dotë. Kështë fa njërë kështë? Ka dy gjokera për kryi keni? Po. Po dhe? Jo ka një? Ka dy. Falem dhe. A di vishë sa me thonë që asi? A tja njësim, bab? Ne e këna pru dhe një dhërot që të për ty, për ndash e lojna ma vënë, ndash... Jo ma ma fillë, mes për më disponen, për ti ka për ti bëjt tre gjokera, ku e ti ti? Për koincidencë, une Roberti si nga posët gjatë gjithë ditës, edhe ja këshmi pasjedhu dytë me të pru moska, po ne se të duen. Po. Na tjetër s'kem, kjo është për një vetë tashë është diska. Edhe Roberti, që ato të Roberti t'jenë matë mira, pak po... Kua një kom e filterë. A kemi e regullo, a bënd të shasës për të nxat. Ko mikrofoni që u funë aty. Ja për jatë të kaj mikrofon të u vjetë. Erë një i kafe që ta, a për do me blej mikrofon. Makë mirë, ta jenë të oksigenit. Së për mërtit. E kërështë të po. E, bëgjë. Gjemë, falim dhejtë. Sa maska janë? Nuk e di saksisht, po... Da është të mjë apë stafit, vish valbonit jo. Dy gjokera, sërjës shkon kvizi, dy herë që Ylberin mund është mi përdorë. Po? A o ti dy herë? Ylberin. Ylberin. Ka e ca allën marë, po psa? Sa numra pozitiv, dy shifrorë janë me shifrat të njëjta. Një më dhejtë, po? Sa copë janë dy shifrorë. Njëhet, ka lajki? Një më dhejtë, 22, 33, 34, 55, 66, 77, 88, edhe 99. 7, 8, 9. Për më duke që tjirë s'ka. Sakt. Nëmër 2, fjallet, udh e rrug, a janë sinonime apo antonime? Hajt udhës jote, hajt rrugës jote, hajt gjatës jote. A quhen sinonime apo antonime? Unë po mendoj që janë sinonime. Këtë mendoj në dhe thuja dhe hek dertit. Sakt. Numër 3, në cilin sport përdohet një top me 3 vrima? I ka 3... Me 3 vrima. Vrim, vrim, tamon, tash. Nësë është aje që vendusën 3... Qa e? Së për kujtohet tam një... Së të menej pak. Tash e kujtohet. Shkronja par, bë. E pogling. Që të ofër shpijë se këtë po. Së më kujtaj kërë. Ku për jetoj këti të bëgjeti, a? A, jo. Bëgjeti ka bëllingë në shpijë. Ja, i pori ose jetë në dozën tamë, po e kam bëllë pashës. Djem, a për të minë përshimë vërroë, qëta kësaj, njema të, bëskesh një vla. Cilit shteti takojnë ishojt marshal, apo jënë shtetë vetë? Ishujtë marshalë. Po, a i takojnë një shtetit tjetër, apo jënë vetë shtetë? Jo, në përmendoj që jënë vetë shtetë. Në shtaj kom gabim, po... Po të kujtohët që në kanë leqit që ta njohen, përmdojët që në kanë leqit. Po jënë një 50.000 vetë. I thiri më ndetë në Shqipni, vetë një thotë atje, ku të shkojnë e gjojnë apet që në kanë njohë. Sakt jënë shtetë vetë. Dorothea. Nështë emri i mesëm, i cilës grua të famshme botërore. Emri i mesëm. Ylber Hajrullah Aslanaj. Hajrullah në këtë rast është Dorothea. Vënë edhe njerë me përsërit. Ylber Hajrullah Aslanaj. Dorothea është emri i mesëm, i cilës grua të famshme botë. Ki gjokerës, du më të një mune. Se ki përdoa si gjokerë edhe 5 pytit kanë mirë. Ilberis për full, kur zhjo. Kër kërë shpidenin sa lakë? Mësë është... Grek? Natrano, mas ti. Masoj. Sët, e gjallë, e fort. Po. Ta thonë vendin. Angela Merkel. Gjokerë. Gjokerën dhe parë, okej. A do mi besu i drejtë? Pi besaj. Gabim. Bëhet fjallë për këtë këngëtarën tonë të stradës. Sakt, Angela, Dorothea Merkel. Numër 6,
Kënga Moj e Bukura. Moj e Bukura? Shqipa, po, që këndohet. Jo, është frangjisht kjo këngë, po t'inglën si Shqip. Po, qapet di. Lë Moj e Bukura, lë. Mendoj që është... Tik. More. E, more, djallë, more, djallë, so. Që është leqita mos t'posh? Hajtë që është bukër, tash, tash dilim e ne kongë që ka të bëjmë e hënën. Shpet. Na. Për tash, bishë ma butë, ju. Ku që ndronë hëna, kur bëhet zënja e djelit. Prit, prit, prit. Në mes të tokës dhe djelit. Apo pas djelit. Ku që ndronë hëna, kur bëhet zënja djelit? Në mes tokës dhe djelit, apo pas djelit? A e kone herë mas djelit? Jo. Ja, si ku ta mërmenja, kur thuët? Para, lështë në pëmërejt që... Në mes. S'ke shë edhe klap, fortisë klap, gurt, po. Klap, fjesht. Mas djelit. Se fjesht. O, punë më shku, se toka bashkë me nesh, kur si bje më konë mas djelit, na? Jo. Me di se hona është e padoshme, ka më abet me tokën. Ka shkojmë nga dhe a vishë nga cilët. Si mi pas gru, nese. Cila ishte kërkesa fundit e nënës që u moros në legendën e Rozafatit? Kërkesa e fundit? Po, legenda thot. A për dina që urzu kështjela, ka legenda dhe për ur, po urzu, jo si ka kalzu a i vlavi e zdishka, a i vlavi vogële, a një thot, ti sot ki mu moros gruz vetë kjo i vogli, si më thonë une. Shka ka thonë parë se me hi? Ljëp di shka e se djallin nësë hapa të mbo. Kujtojtë si sot sa i ti. Realisht në kom të gju si legend. Që talë më shmi ka lëzu ti, shka ke të gju? Atë pjesën që pe lypë ti, për momentin së... Se kem duke të këndohet... Shtine Google-in në rrymë edhe vete. Shka ka thonë? Hajde bil. Gjysën e trupit. A, po. Komen, një përkun djepin, dorën, një levatua dhe gjinin një objgji. Gati e pota me zjetë, po... Ku met e? Met... Je met net, ka ardë marë. Nau ka bu... Nau ka bu kryt, Covid, dhe dhe s'po... Sakt. Kime logarit, nësë gotë njëherë ta lezoj pytjen. Nëse 5 fëmi hajnë 5 molla për 5 minuta, për sa minuta do t'i hajnë 100 fëmi, 100 molla. Nëse 5.000, i hajnë 5 molla për 5 minuta. Për sa minuta kanë me hongër 100.000, 100 molla. Për provej me gjithë edhe pse matematika hitë së më ka shku. Gjokerin e ki stand-by, këtë solën e ki gjokerin. Ja, arzhova gjokerin, tash për mdukë. Dëki, edhe njo. Ja mëse, e s'ma emisioni më rama dhe s'ti. S'na ka pas të ati mas kërgjohë. E të marak shumë pasë... Tregohë, matematikë si këm posë punë mirë... Ska punë këtu me matematikë, tu ki punë me pentari. Mola. Edhe me pediatri, me fmi. Unë e pëmënajtë që... Së qëmë e sigur për dikën duen 50 minuta. Së qëmë e sigur... E, o bo zërë kjo gjokep, që si e tha, vla kryte forta, se ki dit, gabim. Që kuj patë gjokejat majtë? Sështë morë edhe... E ka shëtë kamerëmanë, kajtë një largupi kamerëve të këshurë misionin. Sështë morë edhe mësme ditë besim. Së kënër një kamerëmanë, ta kajmë kamerëmanë me gjëru, ju me këshurë. Gabim se për vje lezet. Përsa? Kryj besim. Një soj mërbur, me s'ty otojnë tu për 5 dakika, së cili ka i bon, kam i ongër 100 vetë t'i bona. Topi i cilit sport gjendet aktualisht në honë, që tash me hypa aeroplanet o në te, na qënë dejti kur aeroplanet, mas ne du të me hypen shuttle. Mas ne pja ty të satelit, me më rrinë honë, jënë do topa. Në honë, qëfare? Top, top, prema, cilit sport? Vete bëna i sanë dhe Robertin se ka dole. Tash i dole! Tash i hypi! Tash i hypi me në qafë, Robertin! Sa më kalmet, ma, sa pike! Ndëshirë si ftyrë simpatike, me t'ja shruja dhe t'pykje, mu tëmë. Edhe sa më kalmet. Ski mua, mrama!
Emrama? Emrama, mastej Roberti dhe copa, lap, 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 pim, pim. Po më nëna me zjetë, bre. Qfar topa? Dë, dikush të dë, dikush tre. Se ishin shkushku, hejnët kanë vjedhe në hojë. Cilit sport? Pa u dorzu, pa thonë e du gjokeri, nuk kudzo kush me të thonë. Thuj me gojë, I like Joker. I need, I want, I love. Ha, thuj I love Joker. Hajde për thom I love Joker, bro. Kush e di? Golf, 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 golf. Audi. Sakt. Gullfit. Shtjero, ho. Qërë ka kam i gjithë ta? Ja, kryu ma tashë. Ta shresh për ngaj. Dhe të pyti i ki, a më spiki që për ti bo 7 pyti dhe i shuplak. Tre pyti i. Në shuplak 3 pyti, ja? Po. Dash t'ja 3 shuplak dhe i pyti. A me 3 shuplak dhe? A për do, vaz shuplakës me tra, ose shkel, ose me gu. Këtë thane. Co pyti e kushtë dhe? Këtë komplet me gu. Pizdeja për shumë vazhdu pas taj. Me një prëm, 2009. Shqipëria u bëhë antarë cilës aleancë ushtarake? Shqipëria. Është bërë NATO-s. Sakt, I love you. Sa milimetra ka në 25 cm? Logikisht, 1 cm, 10 mm, 25 rëdhet, 250. E pa logikisht? 250, direkt. Pse përdojë, pse për shpërdojë logikin pa ljubi? Sa, pesha një njëriu në tokë është më madhe në pole, apo në ekuator? Po, të e posë parasysh që toka nuk është rumbullak i regullë. Okej. Edhe në dy polet është të shtypë në ma mërmenja që në pole. Shka keq e koli? Sakt. Në pole. Në cilin shtetë Amerikan gjendet Pearl Harbor? Edhe njën falë. Në cilin shtetë të shëbëave gjendet Pearl Harbori? Pearl Harbor. Edhe unë në dy gjokera i po, ta? Po, normal. Gjokera po aktivizohër është. Gatë kamonisë. Gatë. Ofër japonisë. Shtetë Amerikanë? Jo Haiti, as Tahiti, është? O pëllutra, o pëllutra plumë, o mi hava. Ku? Hawaii. Hawaii, sakt. Mire ka i bjerë, po lapsus lingua, quët. E, tash, këqyri i bjerën, cila njërë gjendit në mes të 7 njërave të i bjerit. Tja ku ki kopje në gjallë, kë vishët gjithë bëjmi. Ja përhem, ja bëjkaf gjyrat tipike tonat shqiptarë, veshpën gjyrat gëzushme. Kuqë që shilë, ma vi. Ja ma mirë po veshke. E mesmja. E mesmja. Eee... Fillon si gradient, shkën të ndru në gjyrat, po di. Qashtu shkën, po ku? Po më mërmenja që e gjellë për ta. Bravo, bre! Bravo! Sakt! Oslo apo Berni është kryeqyteti një shteti të një gadishulli? Gadishull. Oslo apo Berni? Oslo është kryeqyteti Norvegjisë, të më thonë është pjesë e gadishullit Skandinavë. Që si gjemë labë në apron kuez? Gabim. Bravo. Pjata apo disku fluturuës është emër jo zyrtar për një? Alien ato, UFO. Yes. UFO është ke rej ku hyp alieni. Alieni është inson. UFO është unidentified flying, një objekt i pa identifikuar fluturuës. Bravo. Atëthirin Robi a Berti? Varët, edhe Robi. Berti zotit, Robi zotit. Se kom problem. Nga 7 metra gjuhet penaltia në handball, në hokej, a në waterpolo? Handball. Bravo, bra, isha ku këti përja tek shëpljaka, që farë tri. Cili kantoni Zvicrës është Frankofolës? Lucern, Syri, Ticino, Gjeneva. A pishen, sa atë mirin i t'u kalu, për bes. E fatët një farë, ja, stresi. Hajde!
Vesh një gjë, edhe një aki naj një gjoker. Kush se din? Po e di, ka dalë. E di një ta? Hajde. Gjeneva. Pse? Po më mërmenja që është me teritor ma ka... Ma ka? Fronta. Ma ka ka? Ma ka? Fronta. Bravo, bravo. Oh. I cilit president amerikant ishte slogani i fushatës elektorale? Change, vican, vecan, belive in. Frangesht. Change, we can, believe change in. Believe in. Cili president amerikan e ka pas sloganin e kësaj fushate? Për politikë, fort nuk kam informata. Për Amerikë kemi të folë. Amerika s'ka politikë, bërën e qështu dhe pikë. E di që gjokeri jam po me ditë, këto. A, urna, përdore. Shka më ta mërmene e gjoker? Basketbolist, ukon? Po, s'pera për, po përdo në si... Si kush? Obama. Ne kush? Obama? Ja, unë e veç gjokeri t'i besoj, Obama... U kri. Obama, bam, sa. Bravo, Bredjen. Robert, e të kalu, okej? Okay. Po, shumë në regull. Për i kohë e kje si qytet? Për Prishtinës. Prishtinës. Saad? Unë jam Prishtina Li, me origini jam Lapjen, që thujnë anej për neve si kejt dy aja. Pa. Po, e ajo, anima? Po, Robert, e është një për Lapit. Jo, zërta, e të kom doj. A po, a? Edhe aty në institut e kom pseudonimin doja. A din, kur të vishë në e vesh një për dojën e din kush o të firën mu. A, doja, doja, që kjo kuka. A shko përteta, për shemull që kur paro plan, a ki thonë ti, hajde, rren, hajde? Hajde, e, thot, hajde, rren, hajde, thot, nuk ko bre rren. I vazhdojme, ku më kalzu dhe e, mdo këtë ta. Nuk ko bre rren. E, merra e hyp lapionin, mas i kukaj lapit, takon me ta thonë këtë Barcelet. Hypi në aeroplan, e lënë kë kërën poshtë, pra kërat, hyp, hyp, bindet kë. A, lapio, avnija, avnija Selmani, fotografi, shokë i jonë. Bindet, avnija, hyp, po, për një mas, ku ka rren në aeroplani. Kësh zri poshtë, merë me i bëkerë, ku o kërri, thot, ta ka marë marimanga. Aja! Hadë rren, hadë, ku ka marimanga. Uve, që dhe ne dinjot mirë për lapjen, dhe. Për që, hajt, okej. Me aeroplan, që është shpëthuti. Qështë pas vendohet krejt një aeroplan edhe me këqyve parashut. Po? Edhe kur vindë lapjoni thutët, përmen, ato përmen, këto s'dën me këqy, edhe njoni për aty në thëtë leja, përse t'i s'pëgudzejsh edhe me këqy, dhe t'kush. Thëtë, mere si t'parashutë se më në shkua, jelen edhe parashutë se mere. Qështë që lapjoni është... Qështë kebe që ajo, a, Barceleta, deputet veton, a? Mun shabi kujtu. S'ka lidhe, edhe që e kalzaj keq, kushtashtu zdi mi kalzu Barceletat, e huja. Zdi, de? T'minja t'la, lateralja, babam. Që qështu t'i shka ke? A të sheshe ma shumë kesh kështu se sa me material artificial. Ilbiri, tha, një deputet kish pas me dojnë penzion. Të dojnë, pak pas me dojnë penzion, thojnë, shka du me bo? Sa du me vazhdu me libër në dytë. Shka pas ke shkru të i di libër, ta shtë përdojnë shkru dytën, jo bërë mi ledzu libër në dytë. E një jetë. Hajgar, se di, ki pas a bukër folin, s'fara edukate kanë, ku dalin. Ashtë Barcelet kja. A ki pas fat lexoni. I njëti njëri, a ki pas në Facebook, qëfar, ku t'ju shes statuset, a ka shkru dritora golli, asi. Po, qaj ku del sled, ku ku dhona jeme, shkruje ma taman marburë. Shkruje pasha kryte një uns, a jo, për koktën e nësë. Antenin ku kam për mu doki meqëm, urna, zotni, qëtë ma qatë sistem djelër, që shë ka e një njëran jam për ty pytja, që ke planet? E një mësu jo me Covid-a që Covid-a, urna! Që ke? I dyti. Qaj është tu, ka? Që kja? Po. Unë e pomendoj që është... Që kja mangat? Që tu mërshin me shku? Planeti ku që feshin? Morsi. Ka që do sonda, do Pathfinder, anë e këtë me. Që kja? Qaj është Morsi? Cili?
kjo këne. Që kjo morsi? Po. Janar, shkurt, jo. Foj. Që kjo? Kamen edhe shqip edhe greqisht. Me shqip, në shqip e kame A, në emrin që e njerë krejt bota kështu për më nëjë ma internacional, me dhe. A dhe s'pak. Ja, le një ta shta. Dhe s'pak fili pak. Ta kanë përjetu sfida dhe matrona, le më këta. Me A, shqiptart e lasht, e lasht, e lasht. I lirt, i kanë thonë, ili me njësit. A kjo planet? Kjo, po të thamë emën femrorë kapëshen. Kjo. Mos është... A, në Shqip. Vë. Let's fuck. Venat. Jo, po. Jo, venat. A ta frona hafër? Jo, moja distancën ma mire. Të kalzova, gjojë zgjitjen. Se si djetë. Ale veç pak përse. A dvi afer t'i qyjë venet. Mësë është afërdita? Oh, je. Yeah. Bravo. Jaroni Bocës, qështë e ka emnin? Që kjo fërë selme, cilën më me ta qitë ty me tep, rep? Ja tash vete Roberti, më dhe mu jo. Që kjo? A përdoj qëta qëta? Kjo është i fejunë. Cilin duhet, s'ka problem. Haj qëta! Faktikisht të kumë ditë rënditjen komplet, sa jëmë konë të vjeta. Po, kur jëmë do në profesion të mjekësis, tani edhe me geografi fort. Mua më rëmenja që mërkuri. E mërkur? Po, dita kur gjerojmë. Po, po. Mërkuri. Afërdita ose Venera, Toka, Marsi. Jesë une! Jupiteri. Ha? Jupiteri. Cilën ja prej ka për me thonë Jupiteri? Ta, të fejunën, të fejunën ta kumë prej. Të fejunën. A, të fejunën. Sa kush? Në sa turnë për nënë tijera në jamë? Nuk e kemë sa turnë për bërë. Si ki të sakune turnë, ta? Saturnë më burë për të ves. Ti Saturnë, punë? Saturnë. Saturnë. E, tash, bravo, sakë të gjia për dy luftetarë. Hajde tash për të sëlla, ta gjojmë një gabim qëto. Që i thash promë, bërë në thash një gabim. Hajde, Gjoni, në qatë sërët. Shapëshini. Dy toka. Pse mërë ti ka që meqme, a je bo vetat ka bo kush. Që të marrë dhe herë respin t'ju kalëzë i gjimëve? Që e i thash vandë, i thash që të bërë edhe i tokë? Që e dy toka? I lesh do gjimë me thonë që fa gabimit. Dy toka. A di që thonë a jenë tokë të bukës, që kjo është të tokë? Bravo! Në portalin tonë jo nëzic informus, shqiptar, interesant, pa përfitime, pa shantazhime ndaj kompanive, Oxygen Press Pikinfo, ka qëjtë pytja, kush ka faj për rritin e numrit rasteve pozitive me COVID-19? A populli, a Ministria Shëndetsis? Do më thonë që i ka liru masat. Gjdo qeveri ka të mirë dhe të këqi. Se nuk mundëm na, një populli e në koft, Ilberi i keqë, s'ka që pokonu në imje, që aty para jena, edhe unë jëmë qasi sahoni. Kështë që, kur e shojmë dikon, dije që ka dishka mirë të dikush, kur e lapdojmë dikon, ka dishka keqë. Ying, yang. Tash s'pëdojmë i gjutë asë njënës ministri, asë të këti Arbenit, asë këti që shokojmë në që këti rejë, mëse për më ndrohën për ditë, më vla. Arben Armen, da? Po. Po për e njo, shka ta mërmen dhe shka ka thonë populli në anket, a ka faj që u rrit numri i ti infekturëve që tash, a ka faj populli, do më thonë që pedali me uzgjellëm, a ka faj ministrija që në i liroj masat. Kush ka faj, vla?
Vazhdo, koleg. Shka ta mërmenja, shka ka thonë, lexuesi. Jo ti shka pa thonë. Ti në këtë pjesë të kuizit, realisht të prejasoj... popullin tonë. Po, prejasoj që akum po dhe që akum të kom qenë pjesë e kësoj lufte, unë e përmenoj që... Kush ka faj? Populli ka faj. Populli ka faj. Mendimi jam është, përse. Robert? Po edhe unë mendoj një që populli ka... Që sa interesant, që sa interesant, sa përqen kanë thonë që populli ka faj është e sakt. E vërtet është që vetë populli ka thonë në anketën tonë që populli ka faj, se na nuk dimi respektu kur dikush në e plerin. Këta bollë mirë thanë, dilni, po me distancë na për qafo. Jo, na dim, mas dorë, po tash kamarohë. Na dim, po nuk dojmë. A bu këpëtë, që ta i dim, po zdojmë. Që ata thash fillet televizionit, neve nuk na po pun rethi, rethi, apo po po të budë për vla. Ne nga me nërva marbur, a po shpendi që i vënoj ato aralykat, muret, në rreth, se bëj, bëj shima, pip, pip. Për më thonë rethi, për po po të qetë. Qetë. Presim, a ki pa në Shqipni, a di kush ka për parësi në Shqipni, a që jashtë rethit. Po dhe këtë botën edhe në Kosovë është, me në rreth ka përparësi, se logikisht nuk i nëzat 2 mikera në rreth, po oj Shqipe. Si nëzat, e vërtit. Me prit, me dole, me hi qetri. Nuk ho rrethi për një semafor, dan, edhe mërtelozin për një semafor. Ani mo do, policia do shur, këshu një do që për këthejnë në rreth, kështu si do mos të rruga betë. Nuk shkoj mu cilë, kështu, po këtu këthejt. Kamerë me vënu, të lutëm, shmanë, a kamerëman? Jo, apet këthejnë, se këshin zxanu pak, e, qysh më këthejsh, ani me kësi kjera të shtrajde, me këna, adin, na këthej me pagun dënimin, po dënimin du të mi buë në basë të pasoris. Aj që i shkreti që jo me golf dësh, pagun 5 euro, s'ka pare. Aj që vjen me Ferrara, me Range Rover, me Mercedesa, 20.000 euro. Sigurin që stimin e kjerë, 3.000 kubik. Qa ashtu? Ka mirë me vdun rrëth, bre, ka mirë, e, ka mirë dhe këshit liru, këta një pjesë mirë të bugjetit Kosovës. Kush u cëllë që të? 2.000 euro, klap, klap, klap. Sa për që më ka thonë, kush pi jush pi fitojnë 20 euro, se këtu kryohet diferenca mes jush. Një unë i fitojnë këtu. Jo 2 ka 20 euro, po një unë i 20. Sa për që në cilit i afrot, ma shumë që i fitojnë? A mu përgjigjën, ha? I pare, ja? Ta i të dëllë ndash për tirin burrat, ta... Qështë duke... Ha dhe mos, e se ka gjithë bombe. Mërë përmenaj si dikon 63%. 63%. Po, të pos parasysh që populata ka një bindje që nuk është dhe vërtet virusi, besoj që nuk ka shku shumë përqindje për 1.50%, ndikon 68%. Rezultate është 66.1. Ti ke thonë 63, këtë 68, këtë për 1.9. Ju ka largu, ti ju ki largu për 3.1. Kështë që, Jaran janë që atë 20 erë që ki pas mi marë ti, nuk e ka shkru i modhi, këndaj. Sta ka shkru se e ka po që s'kibi dit. S'është mora dhe mësme dit. A në lezova në horoskop, tha, ka me fitu, qiky, qiky. A ju shka e në horoskop? Una, Luan. Shqyqetore. Ngo. Lidhe me Covid. Për ty është dikuj që nuk i përfil regullat, është nga populli, logika e kse e njërjes. Më thonë, fillim, lasdru në ena. Hes pa me stranin! A ki po, ta frot, më sotot më, e cë më lagoll, më sotot, qysh, më sotot, sa jem të jetu në shpresën tona manjeta, së manjeta, më thonë, lasdrim luj, këne kena pa kujdesin. Dëgjo. Në më thonë, këja ka jo pëdore, ne, mas ne, ja ka ka... E hën, u lasdrova. E martë dorën, ja shtrëngova. Dhe mërkur u përkeqësova. Ejten u lejmrova. Të premten u testova. Shtunën pozitiv dola. Dillen me dytërim. Si qeni u izolova. Se u lasdrova. A përdo dhe herë? Hati përpëroj mës me... E hën u lasdrova. E martë dorën shtrëngova. E mërkur u përkeqësova. E ejten u lejmrova. E premten u testova. E shtunën pozitiv dola. E dillen me dytërim u izolova. E hën... E hanë u lasdrova. Sakt e martë. E martë, dorën shtrënguva. Sakt e mërkur. E mërkur u përketësuva. Sakt e ejtë.
për test ulej mrova. Sakt, e prem, ulej mrova, e prem te u? U testova. Sakt e shtun? Pozitiv dula. Sakt e djel? Si sjall u izoluva. Është me detyrim u izoluva. Që kja ke pakeron në fundi. Po, jo, është të baroni, është me detyrim u izoluva. Po, më këtun dhe pa kultura, se kështu jo. Po. Ti, tash ti, zani që punën atje, të qendra thirjeve, edhe të ka thirë, më thonë ti e ki qëta, të ka thirë dikush në telefon, ti e ki kap telefonin, e ki ngue, ku ta dim në atje. Oh. E hën, gabim gjusor, po dhe atje zapsore. E hën, u telefonova, ty të ka po vaki. E martë, thirën pranova, oh. E mërkur, e dëgjova, oh, shë e ka folë, mërë i ki thonë, e këshilova, i ki folë, o, oh, ti, kështu, kështu, kështu. E prem stresin ja largova, e shtun e gëzova, edhe djel ka njerës mirë Kosova. A përdo dhe herë? Kështë bo? U telefonova të honën. E honën. O, vërtet, a ja kena fut në palidhje? Po, ja, vërtet, më zonë. E martë thirjen pranova, e mërkur e dëgjova, e ejt e këshilova, e prem stresin ja largova, e shtun e gëzova, e djel ka njerës mirë Kosova. E honën. U telefonova. Sakt e martë. Tirën e pranova. Sakt e mërkur. E dëgjova. Sakt e ejt. E këshillova. Sakt e prem. Stres një alargova. Sakt e shtun. E shtun. Ja ki largu stresin, që ka bëj? E? U gëzu. E ki gëzu, e gëzova. Edhe djel. Edhe djel. Ka një të mirë Kosova. Qështë ju për. Ju paska këfil Covid i juve? Me s'kini marrë nej? Dishka nga ka do pinë kështu me virusat? Nga ka gëla. Që se adë? Sa ma të gjatë fjallën, një erë shatë shtohen, sepse një shkron një erë. Që, love jam. Gjerë ma të pëdini ju djemë. Dhe, di që i dili. Kemi i, kemi o, kemi u, kemi e, kemi a, kemi rëtë pë, edhe kemi të rëtë. I, o, o, u, e, a, rëtë pë, të rëtë. Rë, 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 Gjakovës originale. A me një rë me dy rëja, që shla me një rë me dy rëja, me një rë, dhe një rë. I, O, O, U, E, A, R, T, P, T, R, T. I kom shpënda këto rëjat, mësë më dokë rë. Ta mon Gjakovore që, ej, sa do është a Michel maske në rep, se pa Michel të kur që e rruj, që ku kom? Më ndohu se atë bëllin e i fjallë tjetër, nëse e gjonë këtë fjallë një ki vend në qëtu, qëtu bërni do prova, mëse le pas i shkronë. Se bërni ka si jem të velu. Pas i cem të shkronë në këtë lojë. Ka shtu e zidhë, po ka kanë dy uja, s'po marrë. Bravo, bre. Vazhdo dhe halo. Ka gjithë dy fjallë të bukra shumë. A është komplet një fjallë? Po, që kjo është një fjallë? A, sa buka e shkubi. A gjatët një kush? Po. E, me së falë bërë, ti nuk kibe lidhe me njërzim. A dje që ti e din? A ki gjeti? Me nëmë dhe rështë asë. Bravo. Ka shkronë e të na? Po, dyrë, ja. Bravo, bre! Sa të bukur ka gjeti fjallë, pa më nëjë fjallë e bukur, po... A dhe se atë? Ja, po ma ki si tronë, do të pesim. Ma ki si tronë, e po në përminote e se dilesh, nese. Nese, nese, vjen ti të na, ajte. Stok, falla. Njeta shkrona ma i ki? A njeti na? O, bërgur. A pëtove që ta kom qitë, o, në matë më brëzë e atë, pëtona, ja, ja, tre e ki. Nese, një ujë, që të pak ma shumë. Shkrye me buri fjallë që atë.
partia, Padilka, jo. Parti. Ja, nuk të helë parti. Parti, po më borë P-A-R-T-I. Po, po, parti. Po shkurt, ha, s'po ta mush qynin, ha, a në repato, no. Okej. A ta kalëzër dhe aja që atë Barcelete në ilbjet me liber. Më s'pja që lojsh, thash. A, Robert? Që të përdo më nëllë, a? Sa shkroni a ki bo, sa? Sa ma shumë. Mi në bëllë 5 copa, parti 5 euro i ki fitua. Piti 5 që që është? Me beracete. Qajo, lëshk, mujtë me mirë. Kë ka bo aeroporti, me nëmë. Edhe trotuarje, pat? Me ti. Po, dhe, po si fjallë, pithom. Po si fjallë është të përë. Pra, zgjide ishte autobiografia. Autoportreti. Autoportreti. Kërkoj djerës, se unë zeba. 125-159. Qëta shkojmë në reklama, mas reklamave këthejmë në asociacione. Alla të do shvillot një luftë të vërtet. Femnat ma shumë zakonisht fitojnë, Robert. Se, po, ma mirë luin. Kështu që ki konkurencën e dopt edhe ti, edhe ti. Po, këthejmë i pas reklamave, dalë bëjmë e gjithë se dokna ma interesë. Këthejmë i pas reklamave.